sa të janë dhe partnerët e tjerë, që neve ndajmë të njëjtat qëndrime, dhe pa tjetër që janë partner strategjik tanë, si që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe Britania e Madhe, Franca deri diku, dhe kështu që besoj që duke u koordinuar me ta dhe duke qenë në të njëjtin zë, pa tjetër që faktori ndërkombëtar flet me të njëjtin zë, për te faktit që Rusia po në ndonjë rast edhe Kina, i pengojnë këto realizimin e këtyre rezolutave që mund kalojnë atje, dhe qëndrimeve që mbahen. Të detyruara deklarata zyrtare apo qëndrimet zyrtare të shprehura sot nga Ministria e Jashtme në raport me Jo, nuk janë. Shqipëria si antare e Këshillit të Sigurimit, patjetër që të egzageruara? Patjetër që ka për të mbajtur qëndrimet e veta, ashtu sikurse roli i saj kur kishim presidencën e OSBE-s, patjetër që ishte një rol i spikatur dhe ka pas në vëmendje dhe ka qenë një nga përparësitë edhe trajtimit çështjeve dhe të Ukrainës, sepse sikur se thash dhe në fillim, ky është një konflikt jo i armatosur, por një konflikt i vazhdueshëm, edhe përmes diplomacisë dhe organizmave të tjerë. Dhe madje as thuhet shumë rrallë, por duhet thënë në fakt që Shqipëria atje ka dhe antar të Komisionit të Monitorimit në teren. Dhe në fakt janë me shpenzimet e Shqipërisë. Pra ne kemi vite, mund të ketë 5 vjet ose 6 vjet që kemi dërguar në kuadrin e OSBE-s dhe të misionit monitorus atje, edhe për fajsus të Shqipërisë. Besoj që aq sa ne kemi kapacitetet tona, aq sa ne kemi rolin, edhe për përmasat që vetë dhe për atë që ne përfajsojmë, besoj që e kemi luajtur rolin. Është e mjaftueshme të thuhet që Shqipëria nga një vend dikur para 20 vjetësh, që konsumonte siguri, tani është një vend që eksporton siguri. Dhe neve jemi pjesë e misioneve paqëruese, sikurse kemi qenë në Afganistan, në Irak, por madje edhe në okelion e vendeve të tjera, kujtoj këtu Malin, që kemi qenë në okelion e Francës, dhe ka patur trupa nga Shqipëria edhe atje. Dhe do të vazhdojmë ta kryejmë këtë rol edhe si antar të NATO-s. Mos harojmë që në vitin 2002, kujtoj kur unë isha ministre jashtme, bëri një vizitë zyrtare ministri i jashtëm i Ukrainës, dhe atëherë ne ishim në grupin Vilnius 9, pra Vilnius 9, ushtua dhe Kroacia më tutje. Po, ku ishim antar? Zotria i di më mirë këto gjëra, sepse dhe i ka ndjekur. Ministri i jashtëm i Ukrainës kërkoi që Shqipëria të luante një rol për të inkurajuar mbështetjen nga vendet e tjera që Ukraina të nisë një proces të antarësimit në NATO. Dhe në fakt, Ukraina e ka të përfshirë në kushtetut. Dhe dëgjova dhe sot që personalitete atje, as një hap mrapa nuk do të bëjë Ukraina për të tërhequr nga aspirata e saj, nga dëshira për të antarësuar në NATO. Por duhet thënë që kjo nuk ka qenë një proces i përshpejtuar, ka qenë një proces i moderuar për të aspiratës. Ka marrë kohën e vetë dhe në fakt, këtu hidhen poshtë edhe ato shqetësimet që ka Rusia, që pretendon se i kërcënohet siguria, duke qenë që vendet që janë në kufi të saj, ashtu sikur se tha dhe sekretari i shtetit, që vetëm 6% e kufirit Rusisë përkon me vendet që janë antare të NATO-s. Pra vetëm nuk mund të pretendoj që po rrethohet Rusia me vende antare të NATO-s, sepse vetëm 6% të kufirit saj. Pjesa tjetër, domethënë që janë 94%. Unë besoj që gjitha këto janë lojrat e Putinit, aq më tepër për situatën e vetë të brendshme. Nuk mund do të pretendoj që është një superfuqi duke bërë këto kërcime. I duhet për konsum të brendshëm politik? Po, edhe për konsum të brendshëm, por edhe të luajë në arenën ndërkombëtare, duke pretenduar që mund të jetë një superfuqi, sigurisht nuk mund të neglizhohen, nuk mund të minimizohet roli i Rusisë, por me problematikën e brendshme, ata nuk mund t'i kthehen rolit që ka patur Bashkimi Sovjetik dikur, sepse sikurse e thash, ka ndryshuar situatat. Dhe pa tjetër me ato metodat e vjetra në një kohë demokracie, në një kohë të re, në një kohë të avancuar, kur nuk do të ketë sukses. Kur bota është kundra konflikteve dhe mundohet të shuhen edhe me rrugë diplomatike dhe atje ku nisin, nuk mund që ai të kërcënojë me konflikte. Fakti që është tërhequr, më falni, nga një sër edhe në nënshkrimesh të vetë Rusisë dhe për të paralajmëruar një konflikt të mundshëm, nuk e bën Rusinë një vend që është vërtet për t'ia patur frikën, sepse unë besoj që po do të shojmë çfarë do ndodh në këto 48 orë, edhe përgjigjen që do të marrë. Unë mendoj që Bashkimi Evropian në veçanti duhet zgjidhë problematikën, po dhe NATO-a vetë, që në ndonjë rast del nga vendet antare, pra duhet të ruajnë unifikimin,
për t'ju përgjigjur me një zëri. Kemi... Do të pyes pak më vonë për precedentin që do të krijonte kancelari gjerman në rajonin ton, po do të shohim se do të shkojë nesër vizita e kancelarit gjerman. Kështu që besoj që hapa diplomatik nuk kanë shteruar, nuk ka reshtur së intensifikuari dhe sigurisht që vazhdojnë të gjitha kanale diplomatike. Zoti Kolçaku, publike dhe jo publike, besoj.